që u propozua për kandidat për president, duke thënë që një herë e mohut kategorikisht do të jeni. Po Vetëvendosja tokë të ban. Ishte propozimi i Vetëvendosjes. Edhe tash ecim përpara. Do ta bëj edhe më së miri, versioni më i mirë është që edhe opozita ta bëj propozimin e vet. A i keni Mendoj që pyetja që po mungon këto 2-3 ditë, bile ma se nuk po e bojnë gazetarët që unë po e bëj këtë pyetje. Partit politike PDK-ja dhe LDK-ja ma përmendja se do të përcaktohen nëse nuk e votojnë Glauk Konjufcën, kënd do ta votonin. Për besë nëse e propozojnë ndaj emër, ndoshta edhe unë e votoj. A tjetrin në vend të meje. Po kërkush nuk po propozon. As PDK-ja, as LDK-ja. Jam shumë kureshtar, ja, jam shumë kureshtar me ditë kush është ai që ata do ta votonin nëse nuk jam unë. Edhe Vetëvendosja do ta votonte, për mos me shku në zgjedhje. Po do të më nxjerr një emër ata, për me na tregu kush është ai nëse nuk bëni Vetëvendosjes. Sepse jam i bindun që nuk do të mund ta propozojnë një person neutral apo një Çka se si parti mundeni me propozuar edhe ju edhe një emër. Ju keni edhe 33 nënshkrime, pse nuk e bëni? Nuk e bëjmë, nuk e bëjmë. Gjithë janë propozu formal nga partitë Nuk e bëjmë sepse duhet ta propozoj opozita. Apo Nëse nëse nuk e bën bën kandidata nuk konsumohet, nëse veç opozita nuk propozon një emër, a do të propozoni një emër? Atëherë do të shohim dhe të vazhdojmë sipas procedurave. Çka Po pse kemi lënë është që opozita ta propozoj një, ne tonin dhe pastaj të vazhdojmë. Jeni duke tentu me mbledh deputet, pra me siguru votat e tyre që me votu nga opozita për të fjalë, edhe çka nëse LDK po supozojmë e kandidon Vjosa Osmanin, a do të tërhiqeni ju? Po nga dy herë i ka taku kryeministri Kurti liderët e partive opozitare. Natyrisht që ja ka kërku mbështetjen. Por ju Nëse nuk nuk e e ka kemi, nëse nuk e kemi mbështetjen, nëse nuk e kemi mbështetjen, ata duhet dalin me emrat e tyre. Unë nuk e përjashtoj, ka shumë njerëz më të mirë se unë. Ka shumë njerëz më të përgatitur se unë. A është Vjosa Osmani një? Le ta propozojnë ata njërën, po le ta propozojnë. Po pra, Vjosa Osmanin, ose këndo që dëshirojnë. Edhe unë vetë ko me votu. Po ata nuk po dojnë me propozu. Dhe unë konsideroj që nëse nuk e propozojnë, Qysh nëse opozita nuk e thot asnjë emër, qoftë edhe një neutral në të e gjenë, atëherë kjo është përcaktim i qartë për me shku në zgjedhje. E çka A tërhiqeni nga ona gara? opozitës, jo nga ona jonë. A tërhiqeni nga gara? Edhe nuk konsumohen tri runde sonte. Ja thash gjërat kryesore. A çka ndodh? Ajo është e sinqertë.